Mirëmbrëma, unë jam Nita Brisku. Ky është episodi 10 i rëfimeve nga burgu. Këtë të premte, ndryshe nga herat tjera, për pos rëfimeve të dënuarve nga qendra e sigurisë së lartë dhe nga burgu i Dubravës, do të kemi mundësi të shohim edhe vendpunimet e të burgosurve. Në fillim do të ndjekim një përmbledhje të shkurt të asaj se çfarë do të përmbaj emisioni sonte. I dënum zvitër, bosh për jeqën, bosh për jeqën, bosh për jeqën, bosh për jeqën. 22 vjetë i vëjgati burkë. Kërgaj familjes në gjerit, falje i kumë kërkua në qykovët. Edhe sa shtabanaj, si do që të më akuzan, veç për me alesu familjes në gjerit, dhe në abdëm. I dënum zvitër për vrasje, bosh për jeqën. E gjendje jam emocionale, veç ku të mlo meti natë, o gjithë natë të slej. Unë jam i pendun shumë për veprën që kam bë, i kërkoj familjes në dirit, folje i kum kërkua në qykovët, edhe i kërkoj gjithë mund se së më ka bë sanë i ndiri. Kam vjen këtë shumë, e jam i pendun shumë për këtë vej për që kam bërë, për pa do që kam bërë. Unë ditë më flaj, pi në tjetë ku qilë dhera, dhe në më ditë, se ta në ditë thënë që këtë gjumash. Po s'ki që bërë, s'ki që bërë, ku me shumë. Po gjithë natën flaj, bi me flaj, ka për në dërinë, vëllë këtë më lëmë. Veq unë e di që që kam bërë vej për nas, më isha me hangë, ras me pi, as nuk më isha me kalzu familjes, adën, që kam bërë një vej për. Ishin pjesë të shkëputura nga rëfimet e bashkëbiseduesve të mi. Në vazhdim do dëgjojmë rëfimin e një nga të dënuarve me burg të përjetshëm. Rëfimi tjetër vjen nga një djalë që nuk di se si ta përshkruaj ditën tragjike kur ja mori jetën një djali tjetër. E deri tek rëfimi që një i diplomuar, fakultetin dhe dijen e tij e shfrytëzoi për të falsifikuar dokumente. Unë quhem Shemse Ferizi, jam i fshatit Vërnit, komunës Mitrovicës. I dënum zvitër për vrasje, bosh për jeqën, që 22 vjetë i vëjgati burkë. Jam Astrid Paciulli, vij prej komunës Lipjonit, jam i dënum 25 vjetë për veprën penale grabitje me pasojë vdekje. Përshëndetje, unë vij nga Sovareka, jam 38 vjeçar, profesion me dizajner grafikë. Jam në vujtje të dënimit, i dënun me 2 vite burg. Kam edhe një matë mujtë deri në përfundim. Jam i akuzuar për kontrabandim me migrant. Fëmija është një njëri ka qenë, që më thonë atë kohë, në kohën tonë, s'ka qenë i keqë. A ke qenë fëmi problematik? Jo. A më ndërat e mija, vesh me jetu mirë, më s'me fos të loshe me kërkom në kohë, mi pas kushtet normale, tjetës. Pa i kuha e sërbis në të kohë, më sështërije kërkom punë, jo kërkom qështë në policie, në për stacion në ty, në vdo me ikë. Në talë të tjetën, më shku në Zvicër, më si më këthy. Pasa jeta ka qenë mirë, se ke pas kushtet në punua, jeta s'ka qenë në keqe, ka qenë mirë. Unë kam lindë në Gjermani, në 94, në 2001 në në këthy në Kosovë. Jam djallë Astreti, 2 mëtëra i kam masmeja janë. Fëmëri jam ka qenë mirë, jam ka unë djallë i urtë, i sjallë që të rritë, kumë ponu, po e bërë një gabim që se di as vetë që e bërë në dhe. Mi, fëmënia e unë kam qenë gjithmonë e interesun për punën, dhe punën e parë që e kom bërë diku në klasë 5 fillore që kom fillu me punu dhe më kon i zoti vetë vetës për me siguru mjetë e vetë për jetesë. Prind
i kam të edukun, familjen janë krejtë të edukun me vlazën, profesora se cili, babën e kam profesor, tash është pensioner. Po, ati të moj menë si modë si sëtë. E kam qenë banesht me gruën, e kam shkua, kam pagu depo në një banesi, se vdo këtë desha me nëroj banes, dhe i mas dite. Dyku kanë gjysë 4, e kam qu banesën, kam shku me autobus e kërë në patë petë në Kosovë. Kër kam shku atje, njëri vdekon. Ta që kanë hy një dhe atëm, në atë moment kanë orë, njënë t'i këmë rohë, me mendim se ata kanë dorë të thotë. E kështu që, kërë edhe policia, u morë në arrest për 24 orë, në jesë që të dëshmitarë juni, ja për dëshmitarëshme dhe... E, a nuk ke pas asnjë mundësi me tregu pafajsin tënde? Po... Me folë për popull zitran është popull i drejtë, me t'ka të drejtën, i dashën, ba mes. Po sistemi i drejtësisë është i poshtër. Edhe kur je i huj, s'pinu i kërkon. A ka qenë kjo vepra jote e parë? Po, vepra parë. Qysh ndodhi? Me shoqnia apo qka? Jo, veç vetë. Veç vetë. Kam kry punë të shpijës para dite, mas dite jam dollë në Lipjan. Tu këthi një shpe, jam hi në kazenës. 12 minuta kom nejnë në kazenës e di asë që kam të bu, asë kom luqe, me thonë me hu parë, abdin. Edhe jam afru të banoki i ati punëtyrit edhe. E a ke lujtë dhe maherët kazina? Maherët po. Maherët po, a qa dit ju. E, a ke qenë një farë formë i varën prej bigjozit? Ju, ju, se s'kom lu bigjozështë, por ka i herë, adin. Aja dit për mu konë me rona e jetës tanë. Se e hëmë bërë një vejë për qësë s'kom ka bërë njëri sanë, adin. Ku mujtë asë me kontrolu vetën, asë se ditë asë që kam të bëhë asë. A ke qenë në ndikim të ndonjë substanca? Jo, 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 po nuk e shmirë diqa se ditë, pëse më kopi e farë panikja, dënë. Kanë qenë shumë trauma, se veqën e diqa që kam bëhë vepër, asë më isha me hangër, asë me pi, asë nuk më isha me kalzu familjes, dënë, që kam bëhë një vepër. Po në ditë, të këthy për shpejo në konë, hina në kazinë. Nuk e di asë pëse hina tanë, hina 12 minuta, nejta janë kamerat, atë asë jom hi me bërë grabitja, asë se pa më asë më pikë ditës me vetur të amë në konë. Por nuk e di, nuk e di. Jo, kër asë një vej për penolli, kër nuk e kam, kër. Kër jam hi në kazinë, vish 12 minuta, që më kanë kopë kamerat, atë në isha pas vish të silë. Me telefon dërë. Po, kur jam dojnë që kohët prëgërur, jam akuzaj me qëtë akta kuzë, abden. Edhe thash të apërnaj, si dhe që të më akuzan, veç për mja lecu familjes, ndjerit, dhimbjen, abden. E, a është kjo vepra jote e parë? Pa, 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 vepra e parë. Herë parë që jam në burë. Masë martesës gjëherë, kër linë fëmitë, shkon një jeta pak ma tu vështërësu për kaona ekonomike. Më ka ofru për i tjetër kujtë. Kom menu që veç që jam të dhëmë dim, edhe më ka dok një mënyrë ma e letë nështë me fitu pare. Po, masën e pas që për në qasje gabune. Kisha vazhdu në profesion të amin sot, i kisha pas punë të shumë më mirë dhe nuk kisha me qenë i dënunë.
Me tha që më burna me veprën që e kumë bon, nuk muj me tha që më burna për deri sa kumë shkaktu një vepër penale. Po, ona tjetër është që nuk kumë damtu o kërkon, përveç damit që i kumë bërë vetit edhe familjes teme, asë një familje tjetër ose person ose që do kofë nuk e kumë damtu. Nuk u konë një gjykim shumë i madhë edhe prej familjes, tu e ditë që ata kumë bërë për eksistencë. Nuk e kumë damtu shumë thjesht kërkan, asë financiare i shqiptast. Absolutisht. Bëjle më ka dokë ka një herë që edhe jam të një mundi asë. Kam dalë, realisht, unë na jemi dënun si grupa, nuk jam i vetëm këtë vepër. Ajo që logaritet si kryesor i grupit edhe ajo është këtu në burg. Ajo marrë me ato punë, unë kom pas kontakt me asë një pituine që ka emigrua që ka dalë jashtë. Edhe gjatë proceset gjyqësorë, do më thonë, asë njoni nuk më ka identifiku edhe nuk më ka njoftë, asë njoni në gjykim që, ose që thojnë me bo me gjishtë, kjo është ai që më ka një mua edhe këmë dalë jashtë, ose këmë dështu, së këmë dalë. Kë kalon e 6 muj, për këti mërë sa kesh, u gjykojtë që jetë usë, mi lipi edhe të një frangë o kaucionë. Dhe më tha që ato më gëthonë, në karierë teme i njëri si ti që më ka ullë për para. A është prokurori që me ndu në qka që për të akuzën. Po të pokëtë në tha 10.000 evre ka që janë, tha dhe ndërru është në liri. Kërshkuva mas 2 muje që i vazhdeshin që 2 muj, e këshin bajek ato këshin qitë i gjikotë, se tjetër një ose që me ndë. Ta në shqivlovë, ka ga bëj, vend që mi e thonë që 10.000 piqes, i shku kishë bo 40.000. Ka vëcion, në kishë tre fishuar. Ta në që e menja sojnë, tha kjo tha, të ja pregatit rrugën si djerë me ikë. Me pas desh me ikëm si kësha pritë policinë dhe në gjore s'fore. Pa këmë pritë se komendu se ka drejtësi. E ty vete ke thirë policinë në kure ke po raste? Jo, e thirë, që tërkush i thirë. Ato njënë që i pataro. Ta në që më hëllë në shpinë në vrasje dhe të në vrasje, dy fyshtë. Për me mlu fleqni hongën që e bëndën për vrasje, që spike ujë kërkon mu më malon. Të në të vrasje. Ta në që pa ta mënu e me nërru avokatin, ka të jenë së më leheshe nësë avokatin privat më temin që të isha me paguar. Veç ato që dojke shteti. Ta në që pa ta ikë në 2003 në bëj burgi. Dhe 3 vjetë s'lanë me fullat me rëpë shpisë në telefon. E ti ma mohëm mu drejtën avokatin nën të marrë qëllit i besej, për dënë vetëm ato që ti dënë më maqua, që në ato apërzonë, dhe është ti më shumë o këtu, kur? Ka të jenë nuk në shumë në avokatin, heqë, ka të jenë. E 3 vjetë nuk e fola së pak me familje? Bihe a 2 këmë folë, në fillim, më kur. Edhe kështë që mërzita. E pa të folë me dikonën ato të sofit, ka posë mërzit nëllit. E thashtë, ka mundësi sa që të më dregojsh vetëm pëse nuk kam drejtu në avokatin të në rajë, po vetëm në gjykata që lindën. Edhe më rëmëtën i tha, mas 2 ditë edhe kaj përgjigjen. Se kam thot, kodin penal të shpia, tha edhe këqyri. Kur këtë thehet, mas 2 ditë më thjeri, tha, nuk të lejojnë, tha të avokatin, a e drejtë e jo që tha, mi pas 2 që lindën të, tha, jo që lindën shteti. Po që lindën avokat të e zhjilë. Tha është po spelqojnë, zi kam që letë të këtu i kam me veti, këtë avokatëve që mi kanë refuzu. Tha e kam boj skandal, edhe po presin që mu shpëllu me, që diqka po bënë këtu, diqka, me thonë që na kemë posë drejtë, që i dënu. A shkjo është gjërpyrë që farë heqë, po kominu se ka drejtësitër, ju këtu në pakëtën zritër, jo që në për gazete, a ka masë shkumë një drejtësitër, s'pas ka kur gjë. E tani të ke ikë prej burgut, apo? Pa ikë a prej burgut, në mojë të hunë së mërë. Prej burgut në Zvicër? Për prej burgut që ti mërë në Zvicër, ju ikë. Qysh kemë rrimë ikë? Ja, pa të hapi birë, atë se kënë një shpi private në titër në burgë. Atë, ja hapa birë në dojle heca. E, përsa ko ke qenë aratijat, kanë zonë një njërë? Një janë një mujë, dishka ko mejtë në Zvicër, ta që mas një mujë, ku shkoha në Italia atje, pa dokumenta, më në më thonë,
Në të rishtu këtë kesh. Pa dijen një teme se ku jem. Ku erdhen këta gordë të finonësat të për tjetë e shenë, në murën dhe muën. E kuna që unë policia atje, që ata këshin gjithë drogë që një teme në dorë drogë s'kam pas, asë nuk e këpëni vishë në media që i këmni. Pa i Zagori aty, i zëti shpis, që ja patën gjithë ata, i kështë pëthonë policia që ka ikë për Zvicrës, ata nuk e di që në policia që i kam ikë për Zvicrës. Se s'kam pas marrë veshë, ala këshu në dhona automatikisht me gjithë. Dhe jo kështë tonë që më ka për për Zvicrës drogën. V Italisht e se di isha. Në më në 8 vjetë në Italisht në në. Në gjumë të të e. Ta një të kanë majtë në Itali? E për ku majtë 4 vjetë. Në e më këtë i Zvicër. E mas i ke dole prej Italisht kanë kësy në bërë në Zvicër? Në këtë i Zvicër, në këmë shkova në Zvicër. Po me menë në teme si përgjej prapë drejtësi, u këtheva në Zvicër, se në ku mujtë me ikë edhe për Itali, me ikë për i edhe në kufi ku më kanë qivunë, me mbesharë, te kam ju ku më shku e prapë, më bërë ku ju ku mi. Pe Italie, edhe së mi kanë kopë kuar. Po hashtë e ka drejtësi të oka e që ufti herë një. Po ka të jenë, mos u mërshë me këtë punë. E tani që ka ndodhi kur shkove në Zvicër, kur u ktheve? Kur shkove në Zvicër aty, ma gjetë në qatë qara petë në puqë, atë mi dha një edhe ditë një zëllim, mas një ure e ardë drejtori i burgit të më zirë, ashtë lënë që të mi ke dhe ditë, po jo thë ti se meritëm me najtu, e zhdilë, për qatë drejtë që bërë shof hatë sharën, puta, hashtë pa i unë në malë pasak ishtë nuk shkoj, më këni bo pa drejtësi, thash unë qëtë të mja për mëzija, po i. E dhe mëzirë, mas një urëm që e atje në katë, më dha dhëmë, në thadhe me lju këjtë katin, me në gjyërë, se më kanë deshë, më ka e më konë ku palju mirë me ta, në të stafi, kur me stafë problemë s'këm pas, heqë. Si mi pas lozën, ku palju ka e më konë, si në Itali, si në Zvicër, si kam atë. Si këtu pisi e mërë. Qësh është ndjenja për njëri kur të thojnë je i burgosëm për jetësisht? Qësh je njëti? Qa ke një me vetë? Qësh të njëri me shpesa e tënë. Të ndjenë me poshtë në kopë, njëri me shpesa e tënë. Po të pak të ndjenë atë që i në mësumë në për Evropa, në ndjenë se me në ndodhe në patërisi. Po që të vishë edhe në vend tonë, në bojnë këtë ditë, Menon është në djenë një rona, për që ato është, menon se kjo i shonës në apel, atje me avokatë e kthejt dhe vërtet a prapë në qeshë, dhe. Po atje më hejsh një të akuzuni dhe dëshmitarët e vetë, le avokatin, po dëshmitarët më përshësi s'ka, e këtu i ka bo bazel i Zvicrës. Në zërë për të bëj bje, veç kur të rajnë në lejtite. Më 22 vjetë bërë shumë jepë shonët, asë si shonës më jepë mua, këtë mi ka hupë që e këmë posë dritëve. O këmë përnu gjysu mi hapën, më këmë për jashtë dritë. Tëtë të më dhjetë këmë përnu. Ju morë, këtu këtë mi ka rrashkebe. Më kanë lëmë, zerë më kanë lëmë. E gjendë e me që në olje, veç ku të më lëmë meti në otë. O gjithë notë së flejë. O në ditë më flejë, pi në të jetë ku qilë e dera, dhe në më ditë, se to në ditë, thënë që këtë gjumash. Po s'ki qa bërë, s'ki qa bërë, ku me shumë. O gjithë notë në flejë, bi me flejë, ko pëndërinë, veç ku të më lëmë meti. Pse i erdha këtu për minuti, pse i erdha mora vete në qafë këtu? Me pas mundësi i krejt, pëtë e në për Evropë për bëja pelë, ka asë një mos jam si në Kosovës. Se ka shumë që të dupri. Për pri sëllu i bëja pelë, mos jam si në Kosovës, për të rinë atë të bëjnë burgin. Jam një keqë, për mas shumë të, jam një keqë edhe ku më kuptu gabimin, kur më kanë arrestu policia, jam den. Që më kanë qohë tani në 48, atare, a detën e, kur më kanë arrestu, veç këshirë që më i bëtë diqa vejtës ka që avdhe se më hëpën keqë shprejsa të jetës, avdhe se dhe që ku me ma një dënim shumë të madhë. E hupa familjen, qoqnin, rejëfin, që më shkëshin menë më shumë andin. Tani, a i ndjiri së më ka bëhë mu sen se të më kishë bëhë diqka avdhe në i farë bërë që me posë në i konflikt. Po së më ka bu mu sen, tani unë i qa shumë keq. Shumë e rona, vëlla, se 25 vjetë bërë janë shumë. Shumë janë. Tani edhe më bërë, sidomos këtë ka disipline, ka regula strikta, dhenës, që 3 vjetë. 3 vjetë e 2 mujë, 2019 në më bërë në kazinë në Lipjanë, dhe i pra. Unë e këtë punaj, jam i punësun, dorjet bukës, shpërndoj kantinën,
rrëbat e të burgosve im ledhe të në pavion, mira me sport, me futbol, ma shumë. Kejmë sonin dhëmë, mas më bygdës, e ka lejkuen me sonin, këshyri televizor, shkru i ledzaj diqka, probleme mas më bëhë. Të zahunisht janë shumica me dënimet maj, abden, edhe mënu me rujt njën i tjerin, me mrujt njën i tjerin. Ska dikosh mundësi se këtë të ashtë ka të burgosë, në abden që ska mundësi për kantin, për i një mëjmë njën i tjerit. Staf i silën shumë mirë, në një mëjmë që atë kemë nevojt, që ashtë me detyra, abden, ligjëra, në një mëjmë, në respektojnë. Kom hum shumë qa, shumë qa. Familën, larkë, shoqnin, lirin. Unë shemëll 25 vjetë, në ryshoj shumë sene. Kemë këtë shoqnit mirë, abden, e qojmë hallin me njën i tjerën, pim një kafe, pim munum, me te kalu, po apet sa apet, mrena është aja punë e vejpës që kina bërë, abden. Po, e njën apet krejt mirat me posë, që shtojnë në bërgë, je vejpëra tani. Me qëse unë e më arrestun me 4 shtator 2013, edhe kam majtë 3 mëjë ditë para bërgim. Tani jam brajt në liri edhe gjykimi ka zgatë dikon 7 vjetë e gjysë. Në shkuar 2020 jam dënu. Përvoja, përvoja shumë e keqe se kanë artë herët në mëngjes, në 6 mëngjes kanë hi me bastisë. Fëmit i kom pas, fëmit normal dhe familje jam nuk kemi mësua me këtë seme. Muj me thonë që është edhe një loj traume pak edhe për fëmit e mi, kër i kanë pa ashtu polisë me maska, gjdo katë qpijes ka 4-5. Kanë fillua ata me qajtë, me qka për ndodhë, se kanë ditës ata qka për ndodhë. Për mu kanë një përvoj shumë e keqe dhe sot, prej asaj dite, një vetin shumë fajtore shka do që ndodhë në tarmën me fëmijët e mi. Një vetin ma shumë unë e fajtore adin që prapë nuk i fajsoj këta. Fajnë kryesore kam unë që e marrë me atë punë dhe që e kom propunë në drejqë aty. Edhe sot, njëna prapë njëna që ashtu dhe i kërkoj falje zdo natë se herë bëjnë gjumë, i kërkoj falje fëmijëve të mi, se ja kom shkaktu në ashtu dhe këtë mërzdi dhe atyve dhe edhe familjes, edhe bashkëshortës që ja këmë vështërësu edhe asaj jetën, më marrë me ajo, me krejtësemet familjare. Ka qenë në gjenë shumë eronë. Bile e këshim pas marrë edhe në pyëtje, pa ditu në senë. Kërë fëqa me to më ndërpeshin, se ati e ki gjomin ato dhe kime mikrofonin, më ndërpeshin mikrofonin, së më alloshin. Po u kom i parë përkëthyë si diko një lugin shpesheve, së këm një qërë. Aja e përkëthej ke i më abetin që a fëqë me plokin ato, po thash ti pëse shko dhe me onë dëshmi, që pun ka dhe ti në pekos edhe karë të me onë dëshmi për mu? Po jo thasë unë e garantoj për ty, tha hinë zjamë, po ti hinë zjamë o plak thash, po në ko drejtësi. Se si ku të keshë drejtësi, nësë isha këto që sa merë mas 7-8 muje. Me pozë e ti thash ty bini isha këto, që një sen që se ki e si i gra... Ski i brekur që a, ski për shka. Po vetëm se ti s'po dhe me fojlë, ti dim po s'po dhe me fojlë. Po kur e nërë veç thanën e hi bëhë ti, mos ka bëhë dikosh vej për e... Avden, jetë e morë teja, po këshyrin, diqka, u e thash, ma bane Allah, së unë e këmë bërë, avdenës, vjen kesh, pi jove, pi podes dëmë tunë, avden, pi familjes të ati, të ndjerit, e mërzit mo, dhe familja, vërëna, shumë rëmë, vërëna, se unë e këmë anë një vojës, 5 vjetë e gjysi ka u të tashtë, e ka posë 2 vjetë, diqa posë. E pa isha me herë që edhe ja thmi, po ndjenja në ryshë, abden se asë më isha asë dërën me prejkë. Ja, e kam grunë vojzën, familjarë, të mnajnë gati, sot kanë mundësi. Po, e kemë vizitat
dy vizita në mujt i kemë familjare, kanë hiure, vinë, në takojnë. Po shumë e ronë është, shumë. Se fëmija më rritë është, pa prindë është e ronë në mdenë. Ta ne unë djolla strejti. E di që baba më ka thonë që është hera pare dhe fundit. Fëmit në të kohë nuk i kumë lënë më arë në vizitë. Ka arë vetëm vlau, nana, baba, bashkëshortja. Nuk më pas që fëmija më arë në këto ambijen të këtu. Më më pa dhe mu në gjendje dëshpërunë ashtu edhe normal që dhe se nëse një fshehet dalohen vetë. Po, mas një kohë, normal ato, mas një kohë tani kom leju me marrë fëmijë, po vetëm dë vegjëlit. Në cilin rast ka qenë më rëndë? Kur i ke pa nanë me babëna, kur ka marrë fëmijë? Nuk mujnë është të mi do, dyhet jenë kontë njëta, po normal e që fëmija kur ka marrë, me qenë se dhe të djallë i vogërt, ditën që e më arrestuat, se nesër më ndonë thonë ka pas bashkëshortja dhe ditëlindjen, djali tani mas 3 dite, u bani 3 vjetë që tërë, u mërzita shumë, edhe në ashtë moshën që kam pas i kum leju më mardhë, se të që nuk këmajnë men, e harrojnë në ashtë këta. Kam që mu pëndu një teme se s'kam bëkur që asë bërë që kam kujnë atë duar të lyni me zjakë, si kam për një që jem pëndu që i marë qëtu. Unë jam i pëndu në shumë për vejëpën që kam bërë, i kërkoj familjes në dirit, folje i këmë kërkua në qykovët, edhe i kërkoj gjithë mënë se së më ka bërë sanë i në diri. Kam vjenë këtë shumë, e jam i pëndu në shumë për këtë vejëpër që kam bërë, për pa do që kam bërë. Kohë se notë, kohë edhe ditën e notën, janë do momente, po janë veç për shakë vejëpër që kom bërë, abdinë. Për vejëpër që kom bërë, e kom morë njërin qovë që s'u nga bërë sanë, abdinë. Për që ta më shumë pishmanë, ta që kom këthy familje samë këtë farë vejëpër shumë të kejë që ja kom qumë shpesës. Së më isha me kontrolu vetën, se di asë që shku mdojlë pe ati lokalit asë. Se di që aty dy javë që shku kum kalu asë vetë, nuk e di shumë asë hangë që asë pishë asë. Janë isat që shmonë dhe sanë, a dinë se së më lejke vejëpa që më bëjë, së më lejke nërgjej që shme thonë. Unë e folë i kërkaj polës dëmtu në shumë edhe familjen së temë. Si polës dëmtune, si familjës tem njëtë. Se familjën tem e kom leon në mshelë, se jam djolla strejti. Për edhe polën e dëmtune, ashtë. Rënë edhe për atonë, edhe për familjën tem. Vjen shumë keqë. Absolutisht, po. Sot, kundrejt qëfar do pagese, nuk e bëjtë. Me vetë dijet plot nuk e bëj asë një loj, vej për tjetër për nëllë, se jo, si do mos më bërë recidivist, ose më në përsejt këtë gabim. I kom premtu edhe fëmijëve, edhe familjes, edhe babës, nënës, krejve që këto sene nuk kanë me ndohë. Edhe i bëj apel edhe atyve tjerëve që janë këtë profesionet, që janë me moshë më të rejse unë, edhe që menojnë që mujnë me mëri dheri të parja, e kanë një gabim. Dijet qëka i përët. Nuk është vetëm vujtjet që i banë ti në burg, po janë pasojat për të ardhme. Mu edhe ta shumë mërzit ma shumë, kur e di qëfar mentaliteti kemë edhe qëfar popli jemë, u mërzit ma shumë që mujnë me bullizu me fëmijët e mi. Të pestit i kam në shkollë, e di që një pi ty në pa dalë, mi thonë ti e ki babën në burg, është e pamodshme. Edhe qysh domoni fëmija jam tani kur fillon me bullizu me ta. Edhe. Ose edhe tjetra, pse me marrë shembul një prindit të keqë në tojzë dhe pështi. Kur edhe ai monët në tarmen, nështë ta me një këtë rrugën të gabu në temën.
să thënë trashëgohet. Jo, faleminderit edhe prindve të mi, edhe vlezërve, edhe shoqnisë sidomos. Ata edhe më kanë përkrah edhe në liri, janë të më përkrah edhe tash në burg. Janë edhe ata iniciatorët që më kanë shty me ardhë me përfundua burgin, me kohë që shë kom pas, se normal unë jam kanë në bërë tjeleri, kom prejtë apelin e kom prejtë supremen për gjegjet e tyne. Edhe ata më kanë shty, shko kry edhe finish. Mësë. Ato 7 vjetë, normal që edhe ato janë sikleshme. Mjaftoj këtë dikush prej shoqnisë ose pi rrethit i familjes. Mjaftoj këtë dikush më thonë çka u bën me ty, çka u bën me gjyqin ose asi edhe ndryshoj këtë disponimi komplet automatikisht si më shkoj këtë mendje që atëherë nuk u dike sigurt, po më shumë u dike që kam u dënu, sa do të dënona nuk u dike, po u dike që kam u dënu. E bollin kanë në sikleshme, më bollin edhe jo, unë për vetë i logariti pjesë burgi edhe ato si më kanë arres shtepjako se u kanë ko gjafështirë edhe ajo. Mesaj për të ri që hamë po këta të ri ta që për i shohën të në lojme, në televizore, po vletë dinë telefon, këta të ri të mas vari punën së të duj. Po i zdoj pa punën, s'pa kur gjë. Edhe na si nga ku në Evropë, nga pijavojës nga kanarë. Po e ta nga punë t'i kena bo për me fitu i ka frotë bëgoj edhe me një më kote shpija. E pasha njerën edhe që tu në Kosovë kështë me përnu jetë gjallë. Ka mësime me gjallë. Edhe që tu në të nga Kosovë. O një bëja pelë dhe të përnuaj. Mësë vje marës, nuk e marrë asë me kësi ljopë, në asë vici, në asë me shku me përnu. Marrë me shku me vje dhe me nejtë për kafe. Se jo me përnu. Pa përnu s'ka kur gjë. Unë i këshëlloj krajt që mos me nejtë me gjithë kona. Një njëri shambull që pen alkohon, pen merë lonë, narkotikët, s'ki nevoj me nejtë ma tonë, se aje dhije që shkon dhejtë e problemi, po janë ato situata që vetë njëri shambull, po delë pi kontribullit. Êshtë mirë që ato situata me mujtë mi menagjua, 5 sekunda, 10 sekunda, tani gjithë shka shkan të regullu. Ju nuk ja vlejnë. Edhe nëse të shonë dikosh e pa morë parasyshysh vjen punat e konflikti, o mirë me ikë gjithë mundë se 25 vjetë janë të moja me mojtë bërgë. Shumë janë të moja. Thashe edhe në fillim që jetë a këtë në bërgë është sidomos në bërgë sigurisë lortë, ka disiplinë të moja, abdinë. Këtë senet janë strikte, me regullë, me... Edhe i bëj apel shtetit, me na i bëhë vitin anë mujë, me na dhonë amnisti, qysh dhonë shtetet tjera, me na i leju pako të shimure, sa dhe pak, bële na i lecën e neve, jetën këtë në bërgë. Fëmijëve problematikë. Ju kështë a thonë që në të interesohen sa më herët, kur është qysh në adolescencë, në të interesohen me gjithë një vend punës, diku me marrë një profesioni, diçka se puna pa pare nuk le, zanati pa pare nuk le. A krejtë kem qef me pas pare shumë, po duhet edhe me pak më koni knaqen se sa me ardhë këtu. Mesaj pata edhe për prind, edhe për prind, për shok këtu që gjyna është me hi këtu edhe me pa gjitha të rini, që janë për shumice, janë për vjedhje që kanë pa edhe sho që janë shumë pak të print të marrën me ta. Unë normalë e kuptoj të është jeta dinamika që shoshtë të na, se cili angazhu në punë, është të mujë me thonë edhe mas orarit krejtë të punu për me siguru jetes, po njëtë në ko pilonë edhe fmit pilonë anash. Kështë thonë, ma shumë apel prinderve mi oba, se sa në adolescentës, unë vetë djallin e kam adolescentë, po unë këmë ponu pak për mi Elona ti një profesion, a e ka trashëgu profesionin tem, e ponon shumë mirë, po sot është të ponu dhe diku tjetër është të ponu me robë.
Unë më vje mirë që është i Zoti veti taj, për deri sa unë jam burg, për më kujdesaj për vetën edhe për familjen. Edhe të njëtën në kohë me punu, mësë më marrë me sënët këqia. Nga rëfimet e të dënuarve, tani do të kemi mundësi që të shohim se se kalojnë ditën disa nga të dënuarit që punojnë brenda burgut. Në burgun e sigurisë së lartë, në dy fabrika, kemi biseduar me të burgosur. E ndjekim në vazhdim. Prej bisedave që patët mundësimi pa në pjesën e partë e emisionit, na shumë shpesh i pysim të dënuarit se çka bajnë gjatë krejt ditës. Me çka merren, çka punojnë, shumica prej tyre na kanë treguar një ditë të tyre, por meqenëse jemi në burgun e sigurisë të lartë, edhe këtu punohet jo vetëm për këtë qendër korrektuese, po edhe për qendra të tjera korrektuese në Kosovë. Unë kam ardhur me pa te pjesa e zdrukthërisë ku dy të dënuar janë duke punu raftat për rrobat e tyre në dhomat e të dënuarve. E kemi Nebojshën, të cilin e kemi ta Nemanja, më falë, Nemanja të cilin kemi bisedu në epizodin e partë të emisionit në Burg Menitën në sigurinë e lartë, por edhe Sabitin. Nemanja nga ka tregu që është arkitekt, ndërkaq këtu në Burg ka mësu edhe zanatin e zdrukthërit. Për momentin janë të punu raftat. Mirdita, dobardan, qysh jeni? Dobro. Nemanja, ti si mi rekao šta radiš cijeli dan, kad smo prvi put pričali. Ajde mi sad pričaj šta trenutno radiš. Pa sad trenutno pravimo ove kasete za odlaganje stvari za osuđenike, pa bit će nekde oko 1500-1600 komada kompletno za sve zatvore na Kosovu. Prvo za nas, oko 400 komada je za nas da se naprave za BSL gde smo sad. Sad montiramo, ide proces montaže, tamo ima deo gde se farba, pa se onda šmirgla i onda se premazuje još jednim slojem farbe da se ne bi oštetilo protiv požarne. Koliko dugo radiš ti? Ja sam ovde 4 godine. 4 godine? 4 godine. Znači ti si sad već eksperta. Nisam eksperta, učim ja još malo, ali mogu da kažem dobro. Dok su oni zadovoljni, ja sam isto zadovoljan. Jeste, direktor je baš zadovoljan. Bio je da gleda ovdje šta se radi, bio je baš zadovoljan. Sabit, ti është mduket vrsh një avkoa që jeti punu në... Qysh po doket? Mirë. Kush e ka projektu këto do lapa? Qysh keni ardhur kjo ide, të kjo ide? Jo, në jëmë konë të punu, tjetër sektori jëmë konë të punu, po drejtori më ka thonën mja njësë me punu e qëtu, mësë i s'ko material për në atë pjesën ku punu jone, jëmë ardhë ashtë me punu që një avkë këto, mirë atë shku procesi. Qysh janë nisni? Edhe Nemanja din shqip, kështë që mundemi mu marrë vesh të tre. Në sa ora janë nisni punës? Qysh e keni orarin, pushimet, krejt procesin e punës? 8:30 apo të kjo, fillojmë të erin 11:30, 11:30 shkojmë ojmë bukën kuzhinë, këthejmë pushojmë këto, fillojmë tani me punua, të erin 3 kemë mas dite. Edhe, a është ma mirë që e keni një punë, për shemë, si kjo kurje... Ma mirë, kushkom kuka ma shpejtë. Ma shpejtë, edhe mundi me përmisu vetëm, me pos taman rutinë e jetës, përmisu me punu edhe kur dolë. Ja është na duhit me punu, duhit me startu prej diqka. Ma mirë me morë zanati se me punu diqka tjetër. A ke kërku ti vetë me marë këtë zanat, a ju kanë pru, si Sabiti që e kanë drejtu për marë? Po, Sabiti i kam shokë, në kanaj të bashkë, jam kohë në pavioni dyshë, në kanaj të bashkë si shokë, e kam morë për asistent me një mu, edhe me mesu taman që është përshko më puna, nesër me vazhdu edhe aj vetë. Po, së po ka plot fabrika që po ju esë shumë mirë me pjesën e zdrukthërisë. Sa po ju merë kohë, për shembul, ka veç 4 ditë që jene ti punu edhe i keni bo... Diku 6 copa. Për 4 dhe vështë ju dëja që është? Jo, na jeni 3. Jeni të 3 punëtora jemi, edhe 6 copa kemi bo për 4 ditë. Sot është dita 4 prej kur la ka njësë. Bravo, super. Sa ju vynë për burë sigurisë lartë? 400. 396 të saktë. 396 vynë për këtu tjerat, keni mi... Në për institucionet tjera. Unde, diri sa bisedun para se... U futëm këto në intervjist, jeni të knaqën që jeni t'i punu, ju shkën dita ma shpejt e krejt, po rroga për dëni ma të më vaja?
Po valla si jemi knaq me rrugë. E kallzu drejt si jemi knaq me rrugë, sepse që kjo pun e është e lull, fizikisht jemi lull. E që tash e bo njejtë, na ka dollë barabart me ata cilit e bo pun lehtë, mrena ditës o krukë për gjysë ora. Na e në këtu 6 ose 7 ora për ditë, edhe bëj pun fizikisht, të kemi njejtë rroga. Neve e krahëson njejtë me ata tjera. Do me thonë, ju përkërkoni që mu klasifiku... Mu klasifiku? Puna. Puna që është pak ma e rëndë, mu pagu ma shumë, një që është ma e letë, mu pagu. Po tani kanë me kërku kretë, mu ba... Pa, a ne, gjithë kush meriton, duhet të nërmër rroga ma e malë. Sepse që kjo pun, me folë që ta është bukval, që kjo kushton nëse është materiali 50.000 euro, jashtë me blej, është 150.000 euro. Do me thonë, naka u kry puni, naka... Kurcy 100.000 euro. 100.000 euro me morë veç 1 euro për ditë, so është në regu. Munde ata me bo një përçindi ma të vogël, por me fitu edhe na diqka, sepse e jep motivim, po punoj ma lehtë, kur e di për çka me punoj. Sepse edhe shpenzimit, që ta shedini, edhe qmimit janë ma të lartë. Ma të lartë, apo. Jashtë. Unë po shpresoj shumë në fuqizimin e shtetit, fillimisht, se kur të fuqizot shtetit tani, besoj që edhe... edhe rrogat kanë me qenë matë nalta, se për një me pak është, 1 euro në ditë është vërtet pak. Ko mundësi edhe me bo apel për Ministreshe e Drejtësisë, me këqyrë që kjo punë tamam, edhe nëse e bo një kontratë me fabrika mobilit, me e për rroga me sigurisht shëndetësore, ose diqka që shkon me ligji, sepse alo se dimi që janë ligji që ka përgadit Ministresha, por mundë me bo diqka, besoj duhet me bo. Na përshpresojmë shumë që kanë me bo. Ta është që kjo pjesa këtu që e këni qitë që ka këto mshedën, a? Po, jo, improvizim, veç me bajt me montu edhe një vetë. Veç një vetë, nëse është zonë dikush tjetër, mundë me montu veç një vetë. O është improvizim që kjo mbajtë, për më bajtë që si senët. E qyri, nëse nuk e mbajtë, a e kom e ro poshtë. A? E që ta është, e shtim. Si kjo atje. E do me thonë, këtë kretë e këni improvizu ju vetë, a? Po, me u kry punë sa ma lehtë. Do me thonë, këtu ka gjithë shka të improvizume prej vetë të dënuarve. Mjetet e punës janë komplet të improvizume. Idejat kanë qenë t'juja t'kretë, a? Po, po. Nërë gjithë shka idejë juja, kishtë edhe atje mjetet tjera. Do me thonë, këtu punohet gjithë shka qka është me zrukësari. Una s'po muj me ljavdu vetëm ka si shumë, por me asistent mirë, qka po me sy, una mundë me bo. Po, edhe për këtë më kanë të regu edhe gardiant, edhe stafi që ju për cilë vazhdimisht, më kanë thonë që bashkë qka, po e manë, bashkë qka shë me sy edhe arrim për mi bo. Kjo një punë shumë e mirë besoj, se duhet. O, shte duhet edhe që kjo rafta që tash me e këta plastika cilët na ka posë që këto e zonë ma shumë vend, ma shumë senët mund dhe me palu, sepse një pjesë për shembol veç jep një shembol për ushqimit, për pjesë higjenike, për teshe ditës, edhe teshe elegant me dojnë të mjeku, të gjikate, ku dushe, ko vend, së dushe. E kjo ka qenë ideja e jote për mu bëndë të formë? Po projekti për qësi formë e kam bëhë una, por ata organizatët cilët ka posë qef me jep donacion me pru materiali, ata ka ljupë me bo kasetën, në ashtë diqka tjetër, por kasetë ka ljupë. Projekti, dimenzionët e kam bo unë. Por që ka ndollë shumë bukur. Po, alo, duhet me orë e fundit, kur nisu me ngjyrose, me këqyrë të manë, me kombë, me ngjyrë. A, këtu kanë ngjyrose, fa ngjyra kanë bo? Pa, ngjyra standart hiri, si muri. Si ngjyra e murit. Se dhe dhome kemi bardhë hiri, qashtu. Po, për ndryshe, në burgun e sigurisë të lartë, niveli i pastërtisë edhe ambienti është jashtë zakonisht i mirë. Nuk e marë parasysh që është borgë, borgë nuk ka mirë, por prapë është kujdeseni shumë që me pasë. Në mundë me thonë, unë e jam konë në Mitrovica, burgu diku një vjetë e gjusë, mas ne jam konë veç një afat shumë e shkurë të dy javë në burgu Prishtinës, po se këtu s'ko ma mirë, edhe këtu kushtet e plëconë edhe gjithka. Këtu duhet vërsh me qenë të mirë, me mëndu. Me rritë rogën. Me rritë rogën, me mëndu pozitivisht, me zanat jeni edhe kur dilni në lirik i smet, me pas me shka me punu edhe me fillu jetën.
Faleminderit për vizitë, faleminderit. Djem faleminderit juve, nuk po ju marr më shumë kohë. Vazhdoni me punën, puna marr, e po shpresoj që takohemi shumë shpejt në Liri. Ane, faleminderit shumë. Hajde, puna marr. Prej këti ambienti këto ku është zdruktaria e të dënuarve në Burgun e Sigurisë së Lartë, kemi me shku në një ambient tjetër ku njëjt është një punëtori tjetër e për çka bëhet fjalë, minutat në vazhdim. Jemi të punëtoria e dytë në Burgun e Sigurisë së Lartë, ma herët ishëm në zdruktari, ndërka që tash jemi aty ku dy djemë janë duke bëhet qeset e mbeturinave dhe palomat. Puna marë djemë. Qësh jeni? Mirë, qështu dhe kanë. Apo më të regoni për procesin e punës t'juj këto sa orë në ditë punoni, kur vini, me qka merë është i gjatë krejt ditës një ditë tonë në Burg? Po, në mas pari, gjohëm me nxes, e jemë këtu edhe në mirë bajtje të kopshti të borit të Burgut Sigurisë Lartë, mas pari dalë për kujdes në për lullet, ju iti ato, këqyri tani në ora 8 e gjysë fillojmë punën këtu, dhe në ora 11, këthejo ma petë në pavijan për me hangër bukë, vim apet pe një ove këtu. Qësa ku punon këto? Këtu punoj që dy vjetë, dhe më mëpej që arë kjo fabrika, kjo makina e kesev, jem inkuadru, mi këna kryu trejnimet, pe kësajnë e më varën 30 burgje, dhe më më funizohet këtë shërbimi kërëktuas pe këtuit. Sa vjeta punon e? Po jena herë 3, herë 2, edhe më varë qysh ka. Do me thonë prej juve treve, dy, varsesh që shqilonim, varsesh prej ditve, furnizohen krejt burgjet? Krejt shërbimi kërëktuos, dhe më në krejt që janë dhe të shërbimi kërëktuos, furnizohen prej këtyne dy macinave, dhe kjo e palomav, edhe kjo e kesev në turin. A keni kërku vetë mu trajnu për këtë pjesë, a që shkanë? Vetë keni kërku, a? Sa ku ju ka zhatë trajnimi, a që shkanë? Po kjo nuk është një farë procese, e ti se kjo është londa e parë vjenë, kjo vishë nga vishë ka me bu gjatësinë, keset maja dhe të bëgla. Ndinë se londa e parë vjenë e gatshme, që është përshë një dhe ju vetë, këtu vishë kjena me caktuë dhe më honë gjatësinë, sa pëdojna a keset vëtra, a të mlaja. Në zanë tashmë, e masi dilni prej këtu jeni të gatshëm që me punu në ndonjë fabrikë. Po. Cëllën e bënë mame qef, të regom, pjesën e mirë bajtjes oborit apo punën në fabrikë? Ma me qef o borën, se del njëre edhin, ka lulla, e tjenë lulla të edhin, edhe jenë ambjent hapur, kjo është ambjent i mbyllur. Pa, këve kjo është mirë, po më mëllon mundësia me zgjithë, për shemë marë para kësha punur në bërë, se këtë se është hapte dhe për syje, dhe për shnete, dhe për të tënat, është ma mirë. Ma ndryshë. Jenë lëvizje ma aktiv dhe ma. A keni shokë që janë të avancum, po nuk dojnë me punu? Shumica punu. Po që të pavionin që jena nam, pavionin dysh në më honë krejt punoj. Se sa është më s'ka dhe prej atyne që dojnë me nejtë ta në ditën e mos me punum. Sa ku ju merë që kjoj proces? Po këtu të më honë jena pej 8 e gjysve edhe dhe 11. Tani pej një ove dhe 3. Edhe sa më rini për me basë sa... Po më varët tash... Këtë varët pej cilësist kjesës edhe pej... Qëfarë këna me prodhu, a gjatësin, a 1 metrësh, a 1 metrë e 20, a 50, ne e kene edhe një kese tjetër është 70 litra, është për kantinë, është edhe që furnizohëm na, dhe më honë kejtë në varët pejsona, se tash aja luë në rëllatin, a është 50 centin, a 1 metrë. Kur është 1 metrë, shkën pak ma ka dalje puna, kur është 50 centin, shkën ma shpej. Kur që besoj që jeni ma të knaqën që punoni, se sa që ndrimin vazhdimisht në dhomë. Me thuj atë monotonin, mus me nejtë veç më shetë. Masi, nga më kalonë mundësia, pëse mus me shfridzu edhe. Edhe me marrë një zanat i cili mundet shumë mirë mi u shërby kur dilni në lirim. Mirë djemë, fajmë diri shumë, falni që ju pengova në proces të punës, veç patëm dëshirë që për ata cilë në ndjekin, me pas që brenda Burgut Sigurisë të Lartë ka edhe punë që bëhet, dhe trajnimet të ndryshme të cilat mundën me indjek të dënuarit. Faleminderit shumë. Për posë këtyne dy punëtorive që i kemi në Burgun e Sigurisë Lartë, është edhe një punëtori tjetër ajo e epoksit, mirë po që aty nuk ka punë të vazhdushme gjithdo ditë, andaj ju kemi sjellë vetëm këto dy punëtori. Faleminderit shumë që na keni indjek, shihemi në studio. Kaq kishim për sonte. Faleminderit që qëndrua deri në këto momente me Radio Televizionin Duka Gjini. Në Burg me Nitën, vjen sërish të premte në ardhshme, në orën 21.
natën e mirë.